Dost Muhammed Khan, guvernator i Kabulit, u sulmua nga breti kundërshtar. Ai dërgoi përball armikut ushtrin të cilin e komandonte i biri i tij për ta zbrapsur armikun. Së shpejti erdhi lajmi se ushtria e tij ka pasur disfat, ndërsa biri i tij që udhëhiqte ushtrinë e tij kishte ikur nga fushbeteja dhe armiku po e ndiqte. Emir Dost Muhamedi ishte i hutuar, në njërën anë disfat e ushtrisë e në anën tjetër sjellja e turshme e gjallit të tij dhe poshtërimi i popullit të tij. Erdhi në shtëpi zemëruar e shqetësuar dhe i tregoi gruas së tij. Gruaja më njëherë u përgjigj: "Lajmet të cilat i ke marrë janë të rrenshme." I hutuar e pyet gruan: "Si mund të jenë të rrenshme? Mi kanë sjell persona të veçantë të shërbimit tim sekret." Por ajo me vendosmëri u përgjigj: "Ai nuk mund të pësoj disfat në këtë mënyrë kurrësi. Kjo është kurrëfërsia femërore dhe insiston në këtë," mendoi emiri në vete. Por ditën tjetër erdhi lajmi se ushtria e tij ka triumfuar me djalin e tij dhe lajmet e mëparshme kanë qenë të rrejshme. Emiri erdhi në shtëpi dhe ja tregoi lajmin gruas, e cila e falenderoi Allahun. Por emiri e pyeti: "Grua, si e ke ditur që ushtria jon nuk do të pasojë disfat dhe djali nuk ka ikur?" Dhe kështu i hodhi poshtë lajmet e shërbimit tim sekret. Ajo përgjigj: "Allahu e mbrojti nderin tim. Kjo është fshehtësi e imja dhe nuk dëshiroj ta zbuloj." Por me insistimin e emirit, ajo i tha: "Që nga fillimi shtatzanis, jam betuar që asnjëherë nuk do të ha ushqim haram, sepse e kam ditur që ushqimi halal krijon karakter të mirë, ndërsa ushqimi haram krijon karakter të keq. Kam vazhduar kështu edhe pas lindjes së djalit, duke e larguar nga gjërat e dyshimta që qumshti im të mos ndikojë në karakterin e tij. Nuk e kam mëkuar asnjëherë pa marr abdes dhe pa falur dy rekat nafile. Nga kjo arsye, isha e bindur se karakteri i tij do të jetë i bukur. Në fushbetej kam mundur që të bjerë shehit se ky është vërtet i karakterit të mirë, por asnjëherë nuk do të ikte nga fushbeteja, e cila është karakteristike njerëzve të ligë. Për këtë, i hodha poshtë lajmet e shërbimit tënd sekret si të pavërteta."